Me thanë ai që më ka deptu nana ja, vjen keq. 3 kilosh e 650 gram e kam lind. Aja mu ma fut grushti këtu, ma ka gji venin, e, unë e kam pa pa foto. I plak ma i ti, e u dridhsha, kur kam shku te policia unë. Copë lavire italiane, me më thanë mu, putani. As me vu dorën të arkivoli jem nuk dua seni, se më ka thy ranë. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të abonoheni dhe të klikoni poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme, unë do të hap dritaren për një nënë, ajo është 80 vjeç, është shkodrane dhe quhet Zonja Sajtme, e cila ka parë një video përpara disa muajve, kur i biri i saj, zoti Arsen, së bashku me bashkëshorten, një shtetase italiane, Zonja Sadia, kanë qenë të dy së bashku këtu në live me Odetën dhe kanë treguar historinë e jetës së tyre dhe Arseni ka pretenduar se zonja, pikërisht Saime, që e ka rritur, është nëna që e ka adoptuar dhe ai ishte në kërkim të nënës biologjike. Por kjo 80 vjeçare është prekur shumë kur e ka parë këtë video dhe kërkon që sot të reagoj. Por për gjithë ata që nuk e kanë ndjekur historinë e Arsenit me bashkëshorten e tij, zonjën Sadia, unë dua të prezantoj një klip të shkurtër dhe rikthehemi. Jam të kërkuj nënë, jam i adoptu. A ke folur ti me nënën dhe babain tënd për këtë ngjarje, për këtë histori? Baba jem po dek në 2003-shin, me 27 janar në 2003-shin, infarkt edhe nuk ka kenë infarkt se i gotë ati e hopi, po nëna i ka dhënë një dy hapa, a di? Pi për stomak. I bani edhe i loj kësaj, pi një dy hapa të aeroporti, po i dha hapa për zemër, e kuptova unë, i thosh, që të bëj, thosh, unë për zemër, i thosh, ka be vjell, i thosh. Merri flok, tha, bani test ADN. E shovi këte, edhe mu qu mu, tha, bo pro, tha, më prek ti, a futi shko kës, këj. U s'preku me i thosh, da mi thosh me bëhet, na i thosh, më bjerë, i shtolla shpine, na më bjerë, i thosh, më ti thosh i tu. U s'preku i thosh me dorë ty, i thosh. Nuk preku i flok i thosh, ashtu atë, në qoftë se s'do me bëhet test, ik i thosh, po denuntoj i thosh. Këte është pak edhe e qartë, se unë e di se qa kam jetu, që qa kam përjetu prej sot edhe 38 vjetë. Bazë atë që një ju në zemrës teme, unë thjesht du vetëm nanën tem, po atë me gjak, jo atë po gjak. E dëgjuam Arsenin dhe bashkëshorten Sadia që treguan një histori të ndërlikuar, por edhe shokuese nga ana ime, sepse Arseni kërkonte nënën biologjike dhe rrëfeu se gruaja e tij, me vizitën që kishte bërë në Shkodër tek familjarët e tij, ishte përdhunuar dhe ngjarja ishte vërtet alarmante, shokuese dhe policia nuk kishte arrestuar asnjë person. Por gjithsesi, të gjithë këtë histori, këtë video të plot, e ka parë nëna e Arsenit, 80 vjeçarja zonja Saime, që po më pret, kështu që do e hap dritaren, do e ftoj këtë zonjë për ta dëgjuar edhe zërin e saj dhe për të na treguar se çfarë ka ndodhur me të birin që ajo e rriti. Saime, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje edhe unë ty. Uroj ti jesh mirë. Faleminderit shumë zemër, faleminderit shumë. Më telefonove përpara disa ditëve, sepse ti kishe parë një live që unë kisha bërë me djalin tuaj në Itali, mos gaboj me emrin, me Arsenin dhe gruan e tij, Sadjen. Pa. Po. Tani në fakt unë u çudita kur ti më telefonove dhe më the që unë jam nëna e tij, sepse ai pretendonte që nëna që e kishte rritur nuk ishte ajo biologjikja. Odeta, unë kam 6 fëmijë. Ky ka qenë i gjashti. Unë nuk kam pas nevojë me marrë fëmijë u hap. Se unë jam një grua e vujtur në te Zoti. Jam rrit me sakrifica shumë të mëdha. 2 vjet që më ka lënë baba. E kena e keq mu rrit. Atëherë, 55 vjeç më ka dek baba i fëmijë, vetë kam qenë burr, vetë gru. Po kam punu tanë jetën me ndershmërinë më të madhe. Kudo që kam punu, fotografia jeme ka qenë sa portreti Enver Hoxhës dikur, për punë të mirë që kam ba. Tashti po deshe më beso, po deshe mos më beso. Jam e tillë siç ka thënë djali me gjithë atë. Më vjen keq se ndoshta je nanë vetë. Po. Ndoshta ke nanë. Patjetër. Kam nënë dhe jam bërë vetë nënë. Unë më ka ardhë keq se është djali jem, më vjen turp që është djali jem, edhe djali i Sabri Dramës, i atij babës të mirë. Aty s'kishte lanë gja pa fol, e ka myt nana babën. Ma mi ka ra gru Shkup. Me pa me e ditë historinë, pra tash në asë në Shkodër, si, si me nanën tane kisha ba muhabet me ty, që kam ikun prej ti. Tash një njeri i drogu, sa ma larg me te. Ai ka ken i martum, ka dy fmi, ka pas i gru të mrekullushme. Ne edhe sot ja dona grun e ti. Edhe sot e dona. Se aty se kishte qitë që ka grun e dy fmi. Pse ka qenë? Është gjynah. Ka qenë i martuar në Shqipëri dhe ka fëmijë Arseni? Grue mirë, grue edukume, prej shpisë mirë, prej babës mirë, prej nanës mirë. Ata nuk mnine, fajet i ka djali. Unë edhe sot i respektoj ata. Me gjithë se janë largë, a din janë në Itali, e unë jam në Shqipëni, po kur takohem nëjherë me ta, Unë i respektoj, se janë gjyshëret e nipave të mi. Arseni nuk ka diftu. Arseni ka diftu vetëm diçka që i ka kon menja. Aja droga që pin. O me ma mu cingaren me hashash o s'ka. Unë jam munu me, si me thonë, me nimue, me afrue, lene drogën e leni gjanët, a din? Po, E din vetë ai. E dashur Saime, të dy janë përdorues të lëndëve narkotike, edhe djali dhe nusja? Të dy, djali kur a pa me kyt, noshta edhe ma përpara, po nana e merr vesh e funit, a din? Edhe është aja fjala, fëmijës keq i shahet nana. Unë nuk jam e tillë, po jam një gru që më respekton tanë lagja këtu, e tanë fshati ku jam rrit, edhe kudo që kam punu. Edhe kam pas punë me përgjithësi bile, se atëherë se unë jam 80 vjeçe gati, e din? Edhe jo kam qenë kryetare gruje, jo sekretare grupit partisë, jo kryetare komitetit personal, se ti e re, ndoshta, pa po i man men se je gazetare, je zgjutë. E qartë të kuptoj. E jo, edhe jo, me folë ai për nanën, më ka deptu nana, jam ai shpirt, s'kam pas nevojë me deptu, edhe s'kam pas nevojë, e ka mytë nana babën. Çfarë babit ka pas ai qi burrë ma të mirë në Shkodër s'ke mujt me gjet. Babë e jo me e mytun, na kena ken si shokë me burrin tem. Edhe unë hala punoj, Odeta, që, që po ta diftoj punën teme, qe shpirt, se i ka fut nusja këtu me ba pastrim, Qa punon kja plaka, e dallon? Të lumshin duart. E dallon? Po. Unë s'kam nevojë për asnjë sen. Unë tanë jetën i kam pas durt flori. As kam pas nevojë me u pshtet kuj asnjë sen. Me forcat e mia i kam majt fëmijët. Derisa ka qenë burri gjallë, me burrin tem i kena majt si shokë. Betohem i herë fjalë, s'kena ndrru njëri me tjetrin. Ja me thanë Arseni e ka myt babën. Çfarë babe t'madh? Mi ka ra gru shkop. Pa gruja tij më ka ardhë zor me i thanë kuj. M'ydhi në hotel edhe tha ku shkoi ky e din lajmëroj policinë se nuk i difton gjanet. Dojnë me m'vra. Unë lajmëroj policinë dojnë me m'blloku aty kishte hallaja me marrë mu flokë, me ja kisha dhanë me flokë. Me ba dip qa është aja ADN-ja qa është aja. ADN-së. Ja kisha dhanë vetë, po s'kam ditë gjo. Kisha shku ku dush me ba. Shkojnë atje në maternitet, 3 kilesh e 650 gram e kam lind. Edhe di kur ka lind e tanë, me thanë ai që më ka deptu nana ja, vjen keq. Do, do rrena që nuk hajnë o dita. E kam rrit e kam ba një gjë që për mu nuk e du kur ma në shpi teme, se më ka thy shumë o dita. E dashur Saime, më lejon të të pyes? Po shpirt. Ju më thatë që Ar, Arseni është djali i vogël, i gjashti. Po. Por çfarë ndodhi mes teje dhe Arsenit? Pse kjo marrëdhënia u thye? Asnjë gja s'kam pas me te. Ai është martu me këtë tjetrën, Edhe kam shku, po ishte grue mirë aja, grue urtë, grue mirë, tha që dhe jetë. Kam respekt për te, sa se edhe na, edhe fmijtë e mi, se unë jam nanë gjashtë fmijë sot ditë, e. Po, e qartë. Edhe kam shku e më kanë pritë e më kanë përcjellë e tanë. Se si qe puna se kur e ke larg fëmijën, nuk din ça bahet. Por, Arseni, sa vite... Arseni, kam shku e pas afat, ça keni maj nanë? Ja kurgja, noshta me kalimin e kohës tha, prap kena mu bashku. Arseni, e? E mirë, edhe ja tha, nusja, se shumë e urtë. Nanë tha, mos u mërzit se e di ke zemër nane, tha, din po, një herë për një herë na da, dy fëmijë si drita, u ba me kyt. Sa dje, E dashur, Saime, Saime, po më tregon që Arseni me gruan e parë dhe me fëmijët ka jetuar në Itali. Po ma në Itali kanë ble dhe shpi bashkë. Po shkaku... Kanë ble shpi, kanë shku në bile ju kam çu, dy rrugica si nana majti. Dy rrugica i tapet i bleva të gjana për shpi. I hoqa prej vedit, e u çova i ba qefin. Për hatër të nuses. Por, çfarë ndodhi? Ça patin, nuk e di Odeta, nuk e di ça patin. Ata, shkaku i divorcit ishte pse Arseni u bë përdorues i lëndëve narkotike, apo patën konflikt me njëri tjetrin? Nuk e di, nuk diftoshin më Odeta, nuk diftoshin as njëri as tjetri. Por sa vite, sa vite qëndroi martesë Arseni me gruan e parë? Pasha Zotin, ai ka, vajzën e ka tash 12 vjeçe gati. Ai ka sa vjet që ja do, po tash s'maj men maj zemër as unë. Pra, i bie që Arseni të jetë baba i tre fëmijëve, dy nga martesa e Po, parë? baba i tre fëmijëve, po. Ça thotë tash për këtë se, se kush e mëson s'di gja, unë nuk jam në gjendje me ba fëmijë demek, se më kanë plagos mu. Pa ata dy fëmija, s'i ka ba me mu, me akuzu edhe grun e parë, që s'i ka fëmijët me mu. Aja është gjynah, ka Zot Odeta, ka Zot, unë e besoj Zotin. Kurse për këtë thot, jam idhnu me të një javë, thot zi me ke ka ba. Këta janë marrina, moj Odetë. Këta janë marrina. Atëherë, ma jep ti mu shpinë, për ça me dhënë shpinë ma? Erdhën këtu, harxho lek ani, harxho lek ani, harxho lek ani. Nuk ka problem, unë s'i kam lyp gja. Unë i kam krahët e mi Odetë. I ftova, ça punoj. Për 4 ditë e kam bërë 100.000 lekë në plaka, 80 vjeçe gati. Ato dorezat, prodhon ato dorezat që përdoren për... Po blej, baj për furrtar, që furrat nuk myllin kurrë. Unë kam punu tanë jetën për furrtar. I kam pru dhe në Tiranë, i kam çu dhe në Durrës, me vajzë dhe me atë, me atë qenin, me Arsenin. Mu që atë edhe që veç me majtë fmijt, e me më pa nej mu, e kam nanën, nuk mune me folë. E dashur, Nuk mune me folë, mu më njofin tanë. Unë kam punu jergane. Tanë jerganet e Shkodrës, me tanë me e përpaj, me këta durët e mija i kam qepë. Ma jergana, që ku e kam makinën qepse, tri makina qepse, edhe vajzave ju kam lanë zanatin. Të tri vajzat janë rrobaqepse, punojnë shkëlqyshëm. Po tash, ala, din se nuk... E dashur Saime, ti je nënë, edhe unë jam nënë dhe e kuptoj që je lënduar shumë nga djali. Boll. Por, unë dua të të pyes, kur filluan konfliktet mes teje dhe Arsenit? Domethënë, pse u shndërrua? Nuk kam pas konflikte hiç me te. Këta punë kanë dalë mrapa. Por si, ti papritur e pe në emision që ai të të ofendoi dhe të lëndoi? Nuk kishte ndodhur ndonjë konflikt përpara mes? Jo, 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 s'kam pas asnjë gjë me te. Ja. Mrapa më sa nese ça ka shkru aty, më thot djali kunatit se na vdiq vajza ça është bo moj ime se më dojnë fort fëmijët e kunatit i kam majtu ajo dita fëmijët e kunatit e kunatit tjetër edhe m'i ka acaru edhe fëmijët ai m'i ka acaru fëmijët ai s'guxon n'Shkodër me hi ma e ka shpla trunin prej drogit e ça di. Por këtu desha të pyesja, ai ka probleme se është përdorues i lëndëve narkotike apo ka ndonjë problem edhe nga shëndeti mendor, se nuk është normale? Jo, jo, s'ka problem, ai vetëm prej hashashit, asgjë tjetër. Hashash a droga, nuk e di ça pin. E dashur, Saime. Urdhno zemër. Kur ai u nda nga gruaja e parë dhe mori gruan e dytë, një shtetase italiane, ajo ka ardhur në shtëpinë tuaj Sadia, edhe Sadia ka folur, besoj e ke parë live-in kur tregoi që Sadia ka ardhur e kena pritë tanë atin. Si s'kemi pritja shkodrane ma, e kena pritë, bile ishte e smurë edhe kuja kena makaronat, në fyt i meqin, ha moj zemër, ha moj zemër, hajt ma ja do, do, që që kena me ba, nuk është i pari as i funit, pa ja kështu, ja kështu, me më prish imazhin e tanë fëmijëve, ja, shumë keq, edhe imazhin tem, unë po bëhem 80 vjeçe. Në momentin që ti e pe djalin tënd që doli në një studio, në një video dhe foli keq për familjen e tij, ti e telefonove, ke folur me me djalin? Unë i kam bo bllok me tane. Atij i kam bo bllok me tane. As du me ja ni gjanin, gja mos ma gjetë se jam nanë, prap nuk du me ma gjetë gja. Se kam e keq me rrit sidomos atë voglin e. Fatkeqësisht problemet me drogën që ka djali juaj e ka çuar në këtë pikë që ndoshta gabon dhe lëndon familjarët e tij. Unë e kuptoj dhe këtë situatë, por nuk e ke marrë guximin të flasësh një herë me djalin, ndoshta. Nuk ka ftyrë marrë ma këtu. Ai i pa ftyri ma çdo gjë. Kur shan nanën e vet, një nanë të ndershme, një nanë të sinqertë, një nanë punëtore, ke nuk shan ai. Ai ka sha grun që ka dy fëmijë me te. Si do të jetë gruaja jo që është një grue e nderume, të betoheme në krytin e gjashtë fëmijëve. Ma grue e mirë s'ka ku shkon. Eja para që tash a ka do aja a ky nuk diftojnë ma i zemër, nuk diftojnë. E qartë, e kuptoj, por e dashur Saime, edhe fëmijët e tjerë janë prekur nga vllai. Janë prek me i tashi se deshta me diftu. Ka marrë sadje e i ka shkru vajzë vogël, i ka thënë a mund a mundeni ju me konfirmua me me deklaru që është vllai jonë, pse me deklaru, na na nuk kena kërku që nuk është vllai jonë ai, taman i ka thënë vajza. Për ça? Aja të shkojnë atje, kërkojnë falje te Odeta, aja me gjithë Arsenin, unë kam jam rrit pa bukë në bark e kyt e kam rujt gjithmonë. E kam punu me krahët e mi. Edhe hala punoj Odeta. E qartë, e kuptoj. Po, droga, droga ban gjithçka, droga myt nanën, myt babën, myt vllanë, myt fëmijën, po i shef ça bajnë. Unë të kam përballë në këto momente, i shikoj lotët e tu. Faleminderit shumë prej te. I shikoj lotët e tu, e shikoj dhimbjen që përjeton dhe sinqerisht më vjen shumë keq që shikoj këtë gjendjen tënde. Të besoj 100%, por unë nuk e kuptoj që ai është fiksuar kjo gjë që ju nuk jeni nëna biologjike dhe Unë prandaj të thashë që së bashku me fëmijët e tjerë duhet të flisni për t'ia shpjeguar dhe për t'ia faktuar që ai është gjaku i juaj, është djali i shtëpisë. E kuptoj, e kuptoj çdo gjë, po aq ma ka pru musht ai, nuk e du hiç ma, hiç. Hiç, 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 hiç. Gja mos ma gjet se jam nanë, din tha që dhe jetë. Qartë. Pa se mi hi në shpirt ai fëmijë ma kurrë. Ky me më thanë mu fjalë që Qi s'e menoj kurrë, jo ai, po s'ma din kush i ka Odeta. Dy vjeçe më ka lanë baba. Edhe veç me pyt në fshator, kur shkojnë me lyp nej vajzë, më fal se po të mërzis, e kur është e mirë thojnë, a din si është, si motret e Nuzo Idrizit, kena met atje, fjalë e mirë, që jena rrit me nanja aty, na ka fut në punë qysh delje, ty la tesha punëtorshe, ty punu, jergana ty punu gjithçka, me jetu. Edhe sot një ashtu kam punu me qitë mu s'ka lanë bir pa shku Arseni. Desha të të pyesja, në momentin që unë kam folur me nusën e djalit tuaj, pra nusën e dytë, shtetasen italiane, Sadjen, ajo tregoi një moment që kishte ardhur në shtëpi për të marrë një fije floku, për të bërë një analizë ADN-je, sepse edhe ajo besonte që Nuk ishe ti vjehrra e saj. Me më pa thanë kisha shku në vetë me zemër, me më pa thanë kisha shku vetë. Jo më thoshin, më ke adoptu, më thosh aty talla, di. Ke adoptu, më ke adoptu. Po kush t'ka thanë? Më ka thanë Ilda, që di se i kishte një notere, kush e di se si ka kenë puna, edhe i ka thanë e shkreta. U ti e adoptumja, ta e kanë marrë shabllon. Nuk kam adoptu fëmijë une, nuk kam pas nevojë me pa ken i pari, s'kam ba fëmijë, a din, si shumë kush edhe adopton. Pa ky është 20 muj ka nërmjet me djalin që është para këtij. Pra, Arseni ta ka thënë dhe vetë, që nuk je nëna po, ime. Po, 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 thonë Arseni, po thosha, hajt. Nuk e ke po, besuar, ke menduar që bënte shaka. Po. Por kur erdhi nusja e djalit dhe të kërkoi t'i jepje një fije floku për të bërë analizën e ADN-së? Nuk ma kërkoi, nuk ma kërkoi. Po, kena dasht me ta marrë fije flokut, tha djali, se më futen Odeta është histori e gjatë. E merr nipi n'telefon. Edhe i tham kush është maj? Arseni thotë. Ça ka moj nanë? Thotë a ke me ma çu naj lek se dojnë me m'vra thotë. Si nanë ma bjere telefon këtu. I tham ça ke moj nanë? Do me m'vra thotë. Filani, ma ka përdhunu grun se ty të ka diktu se i kishe qitë aty. Po, ngjarje e rëndë që më tregoi. Nuk kam dhe kohë për lekut me pre biletat. Kisha motrën teme këtu se unë edhe harroj për momentin. I tha motrës, sa bajnë biletat nuk e di. Kam thot nja 400 euro edhe unë i kisha nja 300, me thanë drejtën. Punoj vetë. Marr atë edhe shkoj, çoj djalin atje, i mori te motra edhe të mijat, Sa bëjnë biletat? 400 pa 5 edhe 5 ja fala asaj. A s'kam di gja, betohem krytin e gjashtë fëmijëve, se ku e ka pre biletën nuk kam di gja. Nepja tha telefonin asaj agjencisë, ja dhash se ku e ka pre s'di gja. Tha ta po mi bjen biletat. Si nana ma, po shkoj thash. Hypa autobusit, biletat në dorë, ku je, merre dhe ti taksi, thot. A po më çon deri një vend i thash, po pa difton djali ku është. Ja nap telefonin, kishte kenë Sauk. Në Tiranë. Sauk në hotel. A, në hotel. 50 e sa mijë lek vetëm taksi, pasha krytin e 6 mijëve. Nga Shkodra në Tiranë, vajte ti. Jo, në Shkodër kam marrë, kam pagu autobus, prej aty ku rinë autobuzat. Terminali. Si quhet aja, e Tiranës. Terminali, e qatë, e E qatë. te terminali, bravo. I tham një, a do në taksi, po i thash, po nuk di ku du me shku, i thash. Ne i tham atje edhe plak, me jo djeta me Shkop. Me Shkop kam shku, se me Shkop jam. Pse të kërkoj të shkoje ti? Pse duhet të vije ti në Tiranë? Me a qu bileta djalit, se duhet e mi ik. E Si qartë. nana mo. Edhe unë i thet ati, se unë se di Tiranën, i thet ati në filan men, hajde, e gjeti ai taksisti, thidh aty, do në më shku, thët, ku me nejt, thët, një hotel. Nuk i pëlqej hoteli zonjës, jo, thët, s'du me nejt, tu na prunet, thidh aty dikun, rri që rri sante. A keni hangër gja, jo, tha. I qova dhe me hangër kja nana aty. Ku hahet ma aty, që di që ishte aja një hotel e që është aja, hangren, pas të shuta, tha me diqa, nuk e di, banen gati 100.000 lek aja tavolina, se nuk ju dhim të djesa në anës Arsenit. Nejse ma, s'ka gajle, prej aty, nuk keme shku sante, du me shku me nanë, se kam punë, i thash. Ja, du me shku, du me shku, edhe hotelin e shtova 50 euro, i 100 i kishte, 50 e shtova vetë, se u do të 3 net, pa 50 euro. Unë të shfjeta i natë, hajtë se fëmijët e mi janë. Edhe, marrë me unis në nesër nuk lajnë. As njëni as tjetri. Ky ma merr mu telefonin e këtë që jam ty fol me ty, ulet poshtë. Unë tash i te dera, i tham, Sadja ke, ku është Arseni? A e mu, ma fut grushti këtu, ma ka zi venin, e, unë e kam pa pa foto. Edhe më tha mu, ulu the, putana, the. Me më thanë Sadja mu. Nusja e djalit? Nusja. Edhe erdhe Arseni thiri policin, unë ula aty në divan, ty qajt. Erdhi policia, shku me atje tanë, tanë bashkë. Kështë qa kanë fol, qa kanë ba, mbrapa tha i jama i përkryt fëmijëve. Unë zvras një zot me, një zot, jam i ra nuse shkop. Aja mulu tha, i tha Marcinit, mra, nuk të ka ra, thet. Nuk e besoj se të ka ra. Mra sati i thash, po ma hap derën, se du me shku në shtëpi, unë s'ka marrë. Unë erdhi unë i mova, tha që ju. Po tani ti shkove t'ju çoje biletat, ndrejti një natë në hotel me ta dhe ata të dhunuan dhe të kyçën në hotel? Po, doshin pa. Nuk kishte atë ditë bileta, po kishte mas 3 ditëve, s'ju gjeti bileta tjera. E qartë. Edhe unë shkova, ju çova biletat, ju qita edhe me hangër, ju pagova edhe hotelin me lekë të plaks. Edhe ne nesër nuk doshin me mlanë me ikë për Shkodër. Por pse? Ky djali madh, Pse? se ky bën shumë për mu i shkreti. Nana i të jardh, nana i të jardh, nuk mujsha me i thonë, edhe kaq. Erdh policia Krujs, shku me atje se qa kanë fol nuk di gja. Ai polici i shkreti njënin puthi këtë në kry, thot mos u mërzit me nanë, thot se sa janë kështu si ti. I thot që rrezik kam unë me ardhë tu. Gjysë rrugës, merr në telefon polici, zoj thot he, nepe biletat të të ati zotnisë më përcjellën me polic mu, deri aty dhe me mbu vunin dhe në makinë për Shkodër. Saime, të lutem, por pse të dhunoi nusja? Do më thënë, ti shkove... Nuk e di, do të me majt aty se s'ban. Unë i thash nuk mund të rrise, edhe kam punë edhe bajnë marak të tjerë. Po kush ishte- Kam djalin e kam nusen, këtu. Kush ishte qëllimi i tyre që të doni të mbani në hotel? Nuk e di, nuk e di, veç kanë pas synim veç me marrë i fije flokut e me pa depti marrë. Qa di unë që kanë dërë? A, do më thënë, Nuk e di. kanë organizuar të dy së bashku që të merrni ty në Pa, di hotel qa ishte aja punë. për të Nuk marrë e di. fijen e flokut që të bësh analiza Po, po. ADN-s. Di qa ishte aja punë, po. Po kjo është Mos e një, mu më puni polici një makinë, nga dhe dore, na falë tha zoj, tha se i plak ma i ti, e u drithsha. Kur kam shku te policia unë, kur me më shu djali mu. Saime, mua po më shokon me këtë histori, ata nuk ma treguan E, një këtë këto është histori. historia, po zemra e nonës, se ajo do është ka herë me qiti është, e me denencu, qysh atjerë, edhe me hek sysh, me gjithë sadje. Aj zemra e nonës, s'ka gajle, s'ka gajle, s'ka gajle, edhe e kam tipin që jam kështu false, shumë false, nuk di si me ta shpjegu. E dashur Saime, nga ai moment që ndodhi në hotel, ti nuk je takuar më me djalin dhe me nusen? Ja, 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 s'du që mu taku, me më thanë e mu, mas më ban me thanë tash i copë lavire italiane, me më thanë mu, putani. Turp. Ja, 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 dita, s'ja fali kurrë, s'ja fali as djalit tem, as asaj s'ja fali. Se jam një nanë e nervume, një nanë e kushtume për fmijt, një nanë që kam hek keq mi majtë fmijt. Ai që më thojnë shoqet për këta, hala punon dorca, po, që kena punun, po unë edhe më ka met kja zanada, di. E qartë, Po, e i ta kuptoj. punoj hala. E dashur Saime, unë sinqerisht u shokova kur fola me Arsenin dhe Sadin, kur ata më treguan që Sadia ishte përdhunuar në Shqipëri. Edhe prap ka ardhe. He, prap ka ardhe. Se e kam vajzën, e kam pa shiqe vajzën e djalit aty. Po më thot vajza që i tha, më tha polici, qa ke nevoj? Mas me më nejt afër. I tha, nuk e di sa metra mi nej larg kësaj nanësta. E ka ardhi këtu, si me dasht me qëllim mu ngatru me ne. Po unë ja kam shlu zotin e. Unë jam besimtare te zoti edhe zotin ja kam shlu. Po më thot Mesa, a din kush më ka ardhë dyqan me nanë? Kush ka ardhë me? Ka ardhë Zot, aja Sadja tha me gjithë një gru të mlume, ka kenë Bajram e noshta, se kur kanë lek janë si gabel t'i harxhojnë anë e këni, anë e këni, kur s'kanë lek rrinë të lyp. Shit e shpin ti, me shit shpin unë, e me e dhanë lek Arsenit. Jo, më unë jam nanë gjashtë fëmijë. A shi qa bajnë, i shesin e i mesin, qesin nanat jashtë. Unë kam gjashtë shyqyr, nuk rri jashtë po. E qartë. Edhe më dojnë e më respektojnë. E dashur Saime, po Arseni ka kontakte me dy fëmijët nga martesa e parë? Nuk e di, veç me trajnë, s'ma merr menja. Edhe i këtë po ta tham. Ka kalu ky djali i dytë, edhe i ka taku. Më ka ba me qau dita, i kam thanë fëmijët, mora gji he, e ke krejt aromën e babit. Se unë isha atje kur shkoj ky, me pa i shok në spital as di kene, tha nanë, du me shku, po mirë. Takova tha edhe atë vajzën e Aronin, tha edhe s'di si e ka vajza, harroj tash nuk më vjen nërmen. Ai lisin. Vesa. Edhe më tha tha djali, tha, Ati po troku dhe herë se ke aromën e babit. Pa Arseni ka hi në gjynah që s'ja fal as Zoti me atë grun e parë. A diftaj unë ty. I ka lakmu kësaj se kja ka pas lek kja, Sadje. Thot ky se unë s'di gja, na s'i kena pa gja. Veç se kam pa. Ja kena majt vajzën i këtu do me shku mu operu për kry do ja kena majt 6 javë. Edhe bebelinat e vajzës ja kena ble. E la vajza kisha vajzën këtu, Ju punohet natën te i furrë bukit se ka kry për mësuse, po nuk ka gjetë punë kurr, e këtu e kena afër i furrë bukit, e rrite tan natën e tan ditën me vajzë t'Arsenit. Shkunen për 5 ditë e na lanen vajzën. Edhe kur erdhi s'keni marre tha me kërku lek te bebelina. Po i ka ble Kledi more i thash, për vajzë. Paktën lek te bebelinave. Ju kishte dhanë edhe kja do lek nja 150 euro, 150.000 lek, na duhen, na duhen, Mezi e dhanin. Ju vajzën e Arsenit nga martesa e dytë e e keni takuar sa vjeç ka vajtur? E kena taku e kam majt një muj në Velipojë vajzën e Arsenit. Sepse mënyrës se si ju po më tregoni jetesën e nënës dhe babait, pra të Arsenit, ai fëmijë bie të jetë në rrezik me dy prindër të droguar. Nuk e di. Dhe kjo është një fatkeqësi. Aja ka edhe nanën e babin e, se ka shku ky i madhi kur ka lind kja vajza, ky që është para Arsenit. Ka shku për që lini kja, din hajt me bo qefin vllaut. Nuk mujta me nejt nana se ata tha era është ashta, ka që e ka i djali dytë. Oh. Por, sepse Sadia më tregoi që prindrit e saj jetonin në të njëjtin pallat, por ajo nuk kishte kontakte me ata, ishte zënë. E pra, a e Sadia zehet me tanë. Ju me krushqit italian nuk keni kontakte, nuk i njihni. Jo, ma e s'i njofim hiq. S'i njofim hiq. As që du me i njoft. Për atë vajzë që kanë bo ata pa fe ynyre, pa fe respektit. Nuk i du hiq. Me më thane e mu pse e ke Anisën ti në WhatsApp për nusën e parë. Po e kam ma Anisa më ka respektu. Edhe sot më thot nanë, Anisa. Nanë më thot. Taman vajzë e mirë, vajzë e edukume, vajzë prej shtëpisë mirë, po djali jem s'pati men o dita. Djali jem blevi shtëpi, e u rahatu, e kishte miqt një aty një shtëpi, ky në kat parë, ata në kat tretë. Edhe e nimoshin e tana. Po djalit tem nuk ju bate qefi. Kurrë. Tash le t'i bahet qefi me Sadin. E s'e du hiç. Hiç s'e du. Me, me sha dhe nanën, me sha dhe vllanë, me sha dhe motrën. Ja, ja. Nuk i kam, nuk i kam fëmijët, i kam të mrekullueshëm fëmijët. Punojnë, shofin punën e vet, as më janë ngatru me kënd, as më kanë ba shamat, as nëpër burgje, as kurrë s'i kam pas. Jam munu. E qartë, e kuptoj. Taman i majtë afër vedit. Unë do bëj të pamundurën të lidhem me Arsenin dhe Sadjen dhe sigurisht kam dhe unë disa fjalë për t'i thënë Arsenit si një nënë, sepse më erdhi shumë keq që sot të dëgjova aty. Mi ka ra telefonit dikush, po ndoshta edhe ai ka ra, po ishte kështu që i thojnë këta, sconosciuto. Po, privat. Po, unë nuk e hapa, nuk e hapa, se thash mos asht ai. Për mu, as nuk du me ditë hiç për te, veç ishalla, nuk e gjen gja, kaq tham, ishalla ka jetën. Për tjerat s'du me ditë për Arsenin, as për Sadin hiç, vajza është e pafajshme, se a gjynah, po për ta s'du me ditë gja hiç, hiç, hiç. Jam Saime Drama, pyt, për mu pyt tanë Shkodrën kush jam. Tanë njerëzit ma hekun kapelën, më respektojnë, djali jem më qit bishta mu, jam ajo dita e gjynah. Saime, i ke vënë një gur zemrës dhe atë fëmijë e ke, le të themi, i ke zënë derën dhe nuk kërkon që ai të rikthehet. Jo, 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 nuk e du. Nuk e du me ardhë mu rra me tjerta, jam e shpirt, nuk e du. Me m'ra grushti këtu, ma ka xia, ja që ju kam tiftu fëmijëve. Vetëm sa i nusër që e kam shpi, kam tiftu. Kam ulë kështu, Zeci Çulli. E kam shku jam vizitu se edhe prej stresit u bana e ligë te kja semi e zemërs. Më tha mu ça ke moj, kurgja i tha që jam vra. I thanë, më ka ra nusja, s'ke ka dhe kja e mirë, a din, se janë muhabetet. Jam vra dikun i thash. Më dha dy ilaçe, po prap, kur më vjen nërmend tanë natën, jam e shqetësume. Po, të besoj se je nënë. Sido që të jetë prap zemra të dhëmb, edhe pse je prekur, je lënduar nga Arseni, zemra të dhëmb sepse e ke sjellë ti në jetë, e ke mbajtur 9 muaj në bark. E kam ba vetë edhe e kam rrit vetë, edhe diftova ça kam hek me e rrit atë Arsenin. E dashur Saime. E me shpirt. Kërkon të japësh një mesazh për Arsenin dhe Sadjen dhe unë do t'jua përcjell sapo të flas me ta? Jo, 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 nuk du asnjë sen. Asnjë sen s'du. Jam me shpirt, faleminderit shumë, je shumë e nderume, të respektoj për kryt fëmijëve, edhe i njeku emisionet tuja, të respektoj, po unë nuk du asnjë mesazh për Arsenin. Arseni, të rinë atje ku është, mirë është, ishalla ka jetën, nuk ja du të keqen, Ishalla e shof ma mirë se tanë dynjan, po unë shpi teme me fol me te s'du, ma ka prish o ditë, se s'jam çorë nane të dita. Ti nuk m'njeh mu veç me ba me shku në Shtoj atje se unë jam bi, jam podgoriçane, prej Shtoj tjetër, nanën e kam pas prej Sarajevit, babën prej Jugosllavije, po jena rrit aty. Tanë njerëzit flasin fjalët ma të mira për ne, edhe këtu. Tanë njerëzit fjalët ma të mira. Arseni me fol për nanën, më thotë djali i kunatit, kështu kështu thotë, më tha Arseni, ti i thash, si më njeh mu, jo mo ime na dona fort thotë, se se ime po më thirrshin ime gjithmonë, fëmijët e kunatit, se edhe ty ju ka dek nana e baba shkretëve. E dashur Saime, në një farë mënyre edhe mesazhin për djalin, qoftë mirë, por në derën time mos trokasi më. Nuk du me e ni të keqen, se a djali jem e kam bajt nan muaj n'bark, po mërzi se vet ai më ka adeptu, unë o Deta s'kam pas nevojë me adeptu fmijt, edhe me deshtu fmijtë nuk kam deshtu kurr, s'kam prenu me deshtu, kurr, me një fjalë që kam ken taman një nanë e përkushtume për fmijë, edhe i rregullt. Ju. Pa ja teni. Ju besoj keni qenë dhe jeni një nënë heroinë, më vjen shumë keq që je lënduar nga djali. Faleminderit shumë prej teje. Por unë uroj dhe shpresoj që djali juaj Arseni të kthehet në rrugën e mbarë dhe të logjikojë dhe të kuptojë që nëna është nënë dhe mos braktisë fëmijët e tij. Uroj që ai një ditë të kthjellojë dhe ta kuptojë këtë gjë. Faleminderit shumë prej teje. Pa për mu Arseni, unë e kam lanë me gojë edhe me dek, nuk e du këtu. Ju kam thanë dy fëmijëve tjerë dhe tre vajzave. Nuk e du. As me vu dorën te arkivoli jem nuk du Arseni. Se më ka thy ranë. Më ka thy ranë Odeta, nuk jam ashtu une. Unë të falenderoj që më telefonove dhe ishim të dyja folëm gjatë ditën e sotme dhe ti më shpjegove me fjalë zemre të një nëne historinë e djalit që fatkeqësisht është i droguar dhe të gjitha veprimet që bën janë të pahijshme për për familjen tuaj. Uroj që ai të të, të zgjohet dhe të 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 ta lërë drogën dhe të kthehet në rrugën e mbarë. Unë të përqafoj dhe të puth nga Tirana. Faleminderit shumë prej ti, ti je shumë e nderume të marrsh të keqen tame. Të falenderoj. Shumë faleminderit edhe prej ti, të rujt Zoti i paç me jetë. Mirë pafshim. Shnet zemër, shnet. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë video. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të këtij live-i, nëse edhe ju keni një histori për të denoncuar dhe kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube ku çdo paradite jam live ora 10 me këto histori reale njerëzore. Faleminderit që më ndiqni, faleminderit që më komentoni. Takohemi nesër. Mirupafshim.